Në ditën e Krishtlindjes, Presidenti i Republikës Bujar Nishani, i shoqëruar edhe nga Zonja e Parë Odeta Nishani, zgjodhi të vizitojë Katedralen Ortodokse Ringjallja e Krishtit në Tiranë. Pas takimit me Kryepeshkopin Janullatos, ai bëri urimin e rastit dhe vlerësoi rolin e tij si dhe të Kishës Ortodokse për mesazhin e tyre bashkues. Gëzuar Krishtlindjet për gjithë popullin shqiptar. Dua të shpreh në emrin tim edhe të institucionit që përfaqësoi mirënjohjen për Kishën Autoqefale Ortodokse Shqiptare, për Kryepeshkopin Anastas, për mesazhin që përcjellin, mesazhin e bashkimit dhe jo të ndarjes, mesazhin e paqes dhe jo të urrejtjes, mesazhin e shpresës dhe jo të fatalitetit. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta vizitoi Katedralen Ortodokse dhe Kishën Ungjillore në kryeqytet. Ai është pyetur nga gazetarët për të ardhmen e koalicionit me Partinë Socialiste, por Meta nuk ka preferuar të bëjë komente për një çështje të tillë në këtë ditë feste. Më shumë vëmendje, përfshirje dhe mbështetje për ata që janë në gjendje më të vështirë, për të pamundurit. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka përcjell mesazhin e tij nga Katedralja Ortodokse e Shëngjergjit në Fier. Paqja e Zotit qoftë mbi shqiptarët, në veçanti kam një urim, kjo ditë sjell më shumë shpresë dhe besim tek e nesërme më e mirë për më të vobektët, për të pamundurit, për njerëzit nevojë, për të smurët, për të moshuarit. Festa e Krishtlindjes është festuar për besimtarëve të krishterë në të gjithë vendin.